Mirëmbrëma Islam. Na thuaj diçka më shumë, çfarë ka ndodhur konkretisht? Si është komentuar ndoshta edhe në zonën e Burelit? Besoj ky lajm ka marrë vëmendje. Atëherë, siç e that edhe ju, ky lajm ka marrë vëmendje të madhe dhe në burgun e Burelit është pikasur një pajisje digjitale tip dron, e cila është kapur nga policia dhe më pas jam bërë hetime lidhur me ngjarjen se si është mundur që ky mjet pra fluturues të ketë hyrë në territorin e burgut të Burelit. Megjithatë, nga dyshimet e para të policisë dhe grupit të sigurisë së burgut, thuhet që droni mund të jetë futur për qëllime dhe të grupeve kriminale, për drejt pra të mëtejshme të grupeve kriminale, po. Ndërkohë që nga ana tjetër vjet re edhe një informacion tjetër, pra ka edhe një informacion tjetër. Ky dron mund të jetë edhe pronë e një personi të cilit i ka humbur kontrolli dronit dhe ka rënë në territorin e burgut të Burelit. Ç'do të thotë? Pra mund të jetë një aksident, thua, një incident. Përdorusi dhe është gjetur, pse them këtë gjë, sepse droni nuk është kapur nga policia, por është gjetur në territorin e policisë, më fal, e burgut. Që do të thotë që por pronari nuk është identifikuar. Pra, do të thotë është kapur nga policia, pra është gjetur. E kuptoj. Por pronari nuk është identifikuar sepse është ekspertiza ajo që do të vendos pikat me i. Por dua të them që droni është gjetur pra në zonën B, që do të thotë në zonën ajrimit të burgut. Pra ky është informacioni i fundit që kam arritur të marr. Pra ka dyshime që droni mund të jetë përdorur nga një person të cilit i ka humbur kontrolli, pra thjesht kontrolli i dronit. Pra këta janë informacionet e fundit. Siç e thash, pra është ekspertiza ajo që do të thotë fjalët e saj dhe do të vendos pikën mbi për versionin përfundimtar të ngjarjes. Është qartë, është qartë. Faleminderit shumë.